Familjave Seli janë bërë bashkë dhe kanë hoa për dyërt për ngushëllime. Por në mesin e tyre, për të pritur e për cilur ata që vinë, nuk është Kadrive Seli. Kjo pasi që ishë kryetari i kuvendit, smori leje nga Haga për të qenë pjesë në të pamin e nënës, që i vdiqë të premton në moshën 93 vjeqare. Me gjitha të roa dhe a njerëzve që po vinë për ngushëllime është e gjatë. Të pikluar farefisi i familjes Veseli flasin për dhimbjen që kanë. O, isha ku në mësh me gruën mirë, nonë e këtë katunit, po, qa me bo? Për katin nga mërësit, pas kem qa me bo, vëqë që ka qëku zërë. Isha dhe zërë të bo mirë, vëqë. Qysh herët në mëngjes në kënaakun e familjes Veseli në Mitrovic, qëndroj i pari i AK-s Ramush Haradinaj. Po, për familjen Veseli vjen një kohë jëtë letë, pas parashyshe Kadria, të rash djalis ashtu, ma herët i vdeqe dhe baba, Fazhlia, edhe në eshe gjithë popli e ndihim këtë dhimbje dhe vim me u dhonë përkrahje në këtë dhimbje në ngushëllim. Si kurse për asin e babajt, ish luftëtari i UÇK-s, Kadri Veseli lajmin për vdekjen e të nënës e priti në paraburgim në Hagë. Mes emocionës deputetja Ganimete Musliu, këto e quan pa drejtësi. Nuk është e letë t'i hombësh dy prindrit dhe mos t'i jesh për t'ju dhonë lamë të mirën e fundit në një shtet me rrethana krejt normale. Edhe kryetari i Mitrovicës së Jugut, Betri Hamsa, u pa këtë shtunë të shtëpia e ish kreut të PDK-s. Kryetari Veseli ka bo shumë për këtë vend, ka dhe shumë për këtë vend, dhe normalisht ne besojmë që edhe këtë sfid do ta te kalon. Të prekur nga kjo humbje janë ndarë edhe hoxhallarët e qytetit që dje e udhëhoqën ceremoninë e varrimit të nënës së Kadri Veselit. E për këtë të fundit, imami Fatmir Latifaj thotë se kishte disa lutje. Unë dje u luta të Allahu ati ku fshumë falë, që Allahu të barë këvutala t'ja letësoj ati dhe gjithë shokëve tjirë të kauzës, që të jenë të lirë si kur gjithë të tjirë. Ndërsa Bajram Qerkini, kryetari i shoqatës për të pagjeturit, ka disa fjalë për Ajshe Veselin. Kur thu nona e Kadri Veselit, nuk është nona Ajshe e Kadri Veselit, është një hero e Kosovës. Në të pa me munguan krerët të institucioneve kryesore të shtetit, Kryeministri Kurti, Presidentja Osmani e Krye Parlamentari Konjufca.